do të nxjerrim në fund fare, doja një koment nga ju për vizitën e Albin Kurtit, se gjithë mysafirët që i kam nga Maqedonia e Veriut, me ta ceke dhe vizitën e Kurtit dhe reagimet që e përloj për ju, si ishte vizita e Kurtit në shkup të vjetër dhe në të top? Po mendoj se nuk ishte një vizitë e cila është e zakonshme për një kryeminist. Kur bëhet fjalë për lider të partive politike, ne kemi pasur rastin që kanë ardhur në Maqedoninë e Veriut edhe lider të PD-s, të PS-s, që edhe kanë mbajtur edhe fjalime në përtubime të ndryshme. Mirë po, ardhja në cilësinë e kryeministrit, në cilësinë e presidentit ose ministrit, ka pasur një protokoll pak më zyrtar, pak më do të thoja dinjitos për përfaqësimin e një shteti. Andaj edhe mendoj se problemi më i madh që u shkaktua me këtë vizitë nuk është çështja e nxitjes së ndasive ose politike etnike ndëretnike këtu në Maqedoninë e Veriut, po mendoj se është një problem, do thoja, më i madh i përfaqësimit të Kosovës dhe qytetarëve të saj jashtë vendit. Dihet se kryeministri është personi që përfaqëson jo vetëm simpatizuesit e partisë të cilën e udhëheq, por në momentin që merr detyrën ai është përfaqësues apo shërbyes të gjithë popullit. Dhe të realizohet një vizitë me agent partijake duke qeni veshur me petkun e kryeministit, mendoj se nuk ishte një ide e mirë për vetë kryeministin Kurti, por edhe për Kosovën. E kuptoj, por reagimet në Maqedoninë e Veriut për deklaratën për rrugën Tetov, Prizren, për rrugën Adem Demaçi, që pati reagimet nxituara edhe nga vetë presidenti. Mendoj se ato ishin reagime që erdhën më njëherë pas kësaj vizite, që në fakt sikur kishte qëllim që të ngjallë ato reagime. Pra, të gjitha institucionet në fakt ranë në një kurth të thojë të debateve të politikës ditore ose të betejave politike midis partive shqiptare këtu. Për shkak se vetë vizita në farë forme vuri në një pozicion jo aq të lakmueshëm edhe kryeministrin e vendit, pra liderin e LSM-s, por edhe presidentin Zdravo Pendarovski, të cilët u gjetën në cak të kritikave, në shënjestër të kritikave nga ana e opozitës për shkak të anashkalimit të institucioneve shtetërore nga ana e Kurtit. Andaj edhe ishte një reaksion pikërisht për të balansuar të gjitha këto reagime dhe kritika në opinionin publik dhe për të menaxhuar situatën, sidomos kur kjetë parasysh se tani më vendi është në një, do të thoja, në një periudhë jo formale para zgjedhore, për shkak se, siç e thash, vitin e ardhshëm mbahen edhe zgjedhjet parlamentare, por edhe ato presidenciale.